Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahu ne farëndrojmë, atë e madhrojmë për ti ndihmë dhe falë kërkojmë. Salavatet dhe selamet e dërgojmë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë besimtarëve që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Prononcimi i radhës ka të bënë me përfundimin e ditës dhe përfundimin e ymrit dhe jetës. Ashtu sikur se tani jemi në pragun e perëndimit të diellit, me të cilën edhe perëndon dita, ashtu edhe jeta, sikur se lind mëngjesi, lind, zhvillohet gjatë ditës dhe përfundon me perëndimin e diellit dhe vjen nata. Kështu edhe jeta jonë të nderuar vëllezër, të nderuar të ri, të nderuar të reja, e ka fillimin e vet, edhe e ka mbarimin e vet. Na të gjithë duhet të mundohemi që kjo pjesë mes lindjes dhe vdekjes, mes agimit dhe perëndimit, të jetë domethënë jetë me vepra të mira, me bereqet, me punë që me zëto shiknosur Allahu xhelal, me bamirësinë e prindërve, me suksesin në shkollë, me rezultatet në zbulimet tona shkencore, me rezultatet në punëtoritë ku na punojmë. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar se amar ummeti bejne 60 dhe 70. Imri ummeti timas mes 60-tave dhe 70-tave. Një pakicë është ajo që kalon. Pra është e kufizuar. Në anën tjetër, na tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe thot: "Khairukum man tala umru wa hasana amalu." Nëse Allahu i ka dhënë dikujt imër të gjatë, atëherë bëhet ai më i miri nëse ka imër të gjatë dhe ka punë të mira. Dhe më i keqi për njerëzve është ai te cit Allahu i ka dhënë imër të gjatë, po ka bërë punë të këqija. Andaj të nderuar vëllezër, të nderuar të ri, të mundohemi që këtë begati të madhe që na ka dhënë Allahu është ymri, ta shfrytëzojmë në vepra të mira, në bamirësi, në kujdesi për farefisin, në kujdesi për fukarat, në kujdesi për jetimin dhe skamnorët, në kujdesi për shoqërinë ku na gjendemi, kontribuojmë me të mirat, kontribuojmë domthonë me vepra që i ngrisim mendjet tona, i ngrisim shpirtin tonë dhe i ngrisim besimin tonë. Të gjithë na jemi dëshmitar të sulmeve të njëpasnjëshme që na vijnë nga jeta materiale, nga vlakmia për këtë botë. Andaj duke di se na vjen vdekja, atëherë duhet të ftohemi nga kjo lakmi dhe nga kjo vrapim pas dunjas, edhe pse ja rreth e përqarkneve, njëzit kanë dërduar pallate, jetojnë një të këndshme, mirë për gjithë këta dhe të futen në varë. Andaj si shtoj ke njëri për djetarëve ajde të kanë një hafidhahullahu ta'ala, guri me të cilën e ndërton pallatin, është i njëti gur me të cilën e ndërton varin. Andaj, nëse ke vepra të mira, jeta jote vazhdon me të mira në varë dhe ditën kur dalish para Allahut. Nëse jeta jote s'ka të mira, vazhdon me vuajtjen dunjo, vuajtjen në varr dhe vuajtjen ditën kur dalim para Allahut xhelal. Pra jeta ka fundin e vet, andaj mos u mashtroni, mos u habitni, mos i haroni obligimet e tuaja. Zoti ju shpëvlet dhe selam aleikum wa rahmetullahi wa barakatuh.